Edhe njerë, duke qenë se proces verbali i zbardhur e keni këtu, po ja u ricitoj shkurt dhe qartë. Zonja Blerina Gjulameti, unë mendoj se duhet të rrasim edhe Zotin Berisha, të lutem ta përfundoj, mos bëni zhurmë. Edhe Zotin Berisha si ish kryeministër sepse ka pas ngjarje, edhe Zotin Lulzim Basha si ish ministri i Brendshëm sepse ka të bëjë me funksionin tim dhe varet nga policia e shtetit. Tani, unë nuk besoj që kjo është një përpjekje juaj për ta mbrojtur Zotin Berisha, që mos vit paraqitet dhe t'jap llogari. Ashtu siç nuk e besoj dot që mund të keni frikë nga paraqitja e tij. Po sepse e keni këtë diferencë në dy ditë në qendrime, kjo pse është e qartë. Objekti i hetimit nuk përcaktohet nga dëshira dhe vullneti asnjërit prej nesh këtu, është i ngarkuar nga seanca plenare dhe nga kuvendi, ne duhet bëjmë punën. Tani nëse e vazhdoni prapë se doni të krijoni tymnaja për t'u shmangur thelbit të problemit, unë besoj që nuk do t'ja dini dot, sidomos pasaj se i thoni që ta mbajmë me seriozitet dhe përmendni fjalë që unë nuk do të bëj batutë për shkak të etikës, po nuk mund përmendni kasht edhe ashtu çfarë përmendni këtu. Zoti Naço, pasaj zonja Metalije, vëse sa. Faleminderit zoti.